Kjo është një bazë ajrore, që do thotë aty do të vendosen avion. Avion. Avion të cilët përdoren si pas nevojave të kohës. Si pas situatës, mund të krijohet një situatë nesër, mund të krijohet një situatë në Ballkan, për arsye të distancave, apo për element të tjerë të motit, apo për element të këta avion që do të avionëve ose të rrezës taktike të avionit. Çfarë do të përdorë? Bëhet diçka e tillë ditur apo është gjithmonë në varësi? Jo, është në varësi të situatës, apo të rrezës taktike, atëherë përzgjidhet. Po marr një skenar hipotetik. Supozojmë se në Ballkan do të ketë përdorim të forcës për shkak nga krau e nga anë e NATO-s për një situatë caktuar, siç ndodhi në 99-ën. Në 99-ën gjatë kohës që u bombardua si Kosova, edhe Jugoslavia, edhe Serbia, Jugoslavia në atë kohë, u përdor baza ajrore Avianos. Por në rastin konkret mund të përdoret dhe baza ajrore e Kuçovës në një situatë të tillë hipotetike. Dhe kuptohet që përzgjedhja se cili do të jetë skuadroni që do vendoset apo cilat do të jetë elementët e aviacionit që do të vendosen aty, do të varen nga distanca që kanë nga baza, e kushtet meteorologjike, elementët taktik të bazës, apo dhe rrezje taktike që kanë avionet. Pra të gjithë këto element dhe element të tjerë përcaktojnë se kush janë ato reparte që do të dislokohen pikërisht. Por, në momentin e konfliktit, kuptohet si baza e përhershme dhe baza e përparuar, kanë funksione të njëjta, pasi përdoren për përdorimin e aviacionit në luftim. E kuptoj. Ka lidhje kjo me luftën në Ukrainë, zoti Meçollari? Kjo nuk mund mos ketë lidhje direkt me luftën në Ukrainë, sepse kur ka filluar projektimi i bazës, nuk ekzistonte asnjë mundësi, ose nuk kishte një hipotezë që do të ekzistonte një luftë në Ukrainë, por kuptohet që bazat të tilla vendosen në mënyrë të tillë që distancat midis tyre të lejojnë lëvizshmërinë e forcës ajrore. Sepse bazat që janë në Itali me bazat në Rumani kanë një distancë rreth 1000 km, ku në fakt rrezja taktike e avionëve në luftim është nga 500 deri në 600 km, që do të thotë që krijohet një përforcim i elementëve të bazuar të avionëve për përdorimin e avionëve, duke rritur fleksibilitetin dhe lëvizshmërinë e tyre në bazë të llojit që do të përdoret. Edhe një element, propozimi për bazën e Kuçovës është bërë në vitin 2013. Përgjigja zyrtare ka ardhur në vitin 2018 dhe përfundimisht ajo përfundon dhe bëhet operacionale në vitin 2024. Pra po të shikojmë kozgjatja e miratimit të si bazë dhe e investimit është gati 11 vjet, sepse kjo është procedura e NATO-s. E kuptoj.